jam dhe akord me këtë që thot dhe mentori. Dhe realisht, më dhe unë kështu e kam parë. Dhe më thëmë, në 10 vite pushtet, pa dyshim që pesha pushtetit ta, atë majmë edhe pushtetit nuk lëviz dhe të ma, ose të ka shkatruar nga artikulacionet, dhe më thëmë, edhe nuk bësh më. Si është e, o ledrohot kunder dhimbje dhe... Realisht Rama po mendon për një pësë tjetër. Është një pësë tjetër cilë një kundërvë pikërisht edhe faktit që aji nuk ka kundërshtar politik. Ka luksin pa kundërshtar, pra, mund të arrojnë nevojnë. Dhe aji gjithçka tani e ka pikërisht me qytetarë, me opinionin publik. Dhe gjitha lëvizjet e veta për mua janë funksion të reagime dhe çfarë prodhohet në opinion publik lidhë me gjithçka që prodhon Partia Socialiste. Dhe sa më tepër kur i ofron dhe aspektin tjetër, që këta ndryshojnë, gjithsesi, me gjithse në fitore, këta ndryshojnë, këta tjere të vazhdojnë e humbin, po të njëjtët janë, këtu janë element cilët nese pasinë mund t'i duen. Por, unë nuk mendoj se zhvillimet janë me një kohë ka gjatë në njerë vetëm këtë 2025, se mund t'kemi dhe formullat tjera dhe më dhe si mund të operohet. Shikoj pak të foton se jo më kote zgjodha. Kjo është një foton nga një nga konferencët e dikushme për shtyp të Edi Ramës me Delina Ibrahime, Ministrën e Financave. Tani dikushka ju e tha në një moment, për nuk duhet të ndërprisja, që lajmi që Delina Ibrahime është tjetë dhe lajmi që është shkarkuar dhe që ka doli në gjitha media. Doli nga qeveria me vetë. Pasaj, anullim dojë, që farë ndohë? Ose më sakt, e nëzori Baton Haxhiu, më afer se aji nuk kemi. Po, exakt, pra, oke, ja, bukure, bëja e fetë amam. Atere, që farë ndohë? Dojë në mdedur nga qeveria. Se ka shkarku Belinda Balluku, më burë. E pse pati anullim dojë? E, anullim dojë, zëtëria. A, e ka shkarkuar Belinda Balluku? Sepse nuk ka qenë mbledhe, këj nuk shko mbledhe. Këj shko mbledhe vetëm se mori vesh qa kështë ndohë në qeveri. Kam përshtypjen sepse ka ca fate kushtetuese që nuk e realizon dot tashti shkarkimin dhe emërimin e një ministri. Nuk ka parlament, nuk ka parlament. Brënda 7 ditëve duhet nxjerrë dekretin kryeministri, ky presidenti dhe pastaj brënda 10 ditëve parlamenti. Parlamenti është mbyllur, a mund bëj një gjë ai? E mëron një zëvëndës ministë për të kryi funksionet e ministri deri sa të ashtu. Jo, Vile Rama, nuk e të qenë gjume ka parë lajmin që ka shkruar një ministë nga qeveria. Atërë, më dërgonë, përse i përket gjiknurit. Lajmin, një minut, vetëm të rrim të Delina, vetëm një sekund. Lajmin më dërgonë një analist, ekonomist, shumë njërë, nuk poja përmëndem, se ndoshta dhe më thotë, qënë lajmin, sa po kështë dalin, nëzori lapsi, i themu, po këj mund bëjë dryshim e kabineti kur s'ka parlament, se duhet betohet i riu. Po i deklaron, thot, edhe shton një gjë, si bëjt vonë, po e thënë me pak me jargon, ku e di unë? I themu, në efektive bëjë në shtator, po normal, a i të loj njerë, i themu, na po drejton me zëvëndës ministra si nano. Pra këte gjë, ne kemi eksperiencen e fatos nanos, që nuk i kalon dhe do të 5 ministra, edhe vazhdojnë me zëvëndës ministra, se nuk ja dekreton, po. Kështu që... Jo, ja dekretoj e i, po nuk ja përnu të parlamentit, s'kishtë të shumitë për t'i kaluar. Qartë, okej, mirë, ndjesë, një pasaksi e vogël në periudën që kam qenë Francë më lejot. Ju përmëndët do me krasuat dhe rasti nana. Qëpse kujtoni atere, burgërësia PS-së ka qenë shumë e fuqishme, dhe ishte gogja penges edhe për nana. Duke që Rama nuk kërkon më të kryojt burokracia të. Pra ndaj dhe lëvizjet e shpeshta, duke i fokusuar në pozicionet, ndryshme është një element i cili realisht i aull peshen, por njëkosisht ka dhe gjeneron dhe lëvizjet të reja ka kontributet të ndryshme. Pra nuk duhet parë vetëm thjesht si një element që ka të bëj me raportit politike dhe peshen e ti specifike brënda një partije, sepse në i farë mënyre, fakti që pofiton vazhdimisht e konsolidon atë figurë. Por, që është e burokracisë zbërëndshme, ku ne i dim figurat që kanë qenë aty që mbanin vullë, realisht nuk ose do të lejohet më të formësot. Dhe unë mendoj që gjiknurit... Po të ndjekë, për përpiqem, qik më konkret, të lutëm. Dhe unë mendoj... Pse, të po të apëpyte shumë konkret, e si është do të pjesë të dikushën, pse e u gjiknurin? Pikërisht këtë për thëmë. Gjiknurit... Po dhe marrës ka bërë suksese elektorale. Po.
Në rregull? Sa ka? 5 ka. Elbasanit të 5 ai. Do të them 13 që 13 elektorë. Që Damiani do jetë në qeveri. Ose në SPAK. Unë them që do jetë në qeveri. Lator, po ti ishte në qeveri e ishte në shtator nga sekretari i përgjithshëm me çonte. Nuk i le, nuk i le vaka. Ishte mesazh. Pavarësisht shkarkimi i Damianit ishte mesazh. Unë kam përshtymin se Lator, mund të të bëj një pyetje? A mund të më shpjegosh ti vërtet thua që askush nuk është në mendjen e Ramës, por duke